Përshëndetje, mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Iliri Ekonomi. Ky emision mund të ndiqet çdo ditë në faqen tonë të internetit, zëriamerikës.com dhe në Facebook. Amerika feston sot 4 Korrikun, ditën e pavarësisë, por me shumë parada të anuluara, plazhe dhe bare të mbyllura, ndërkohë që autoritetet shëndetësore paralajmërojnë se kjo do të jetë një provë vetë kontrolli për amerikanët, e cila mund të përcaktoj trajektoren që do të marrë koronavirusi në rritje. Shtimi i rasteve të konfirmuara në 40 shtete të vendit i ka bërë guvernatorët të urdhërojnë mbajtjen e maskave në publik, ndërkohë që familjeve u është kërkuar ta festojnë ditën e pavarësisë në shtëpitë e tyre. Presidenti Donald Trump i filloi festimet e 4 Korrikut mbrëm vonë me një tubim në monumentin kombëtar Mali Rushmore, ku ju drejtua mirat pranishmëve me fjalët se fëmijëve të tyre po u mësohet në shkolla të urrejnë vendin e tyre. Presidenti foli para një turme entuziaste, duke këmbgulur se sulmet nga e majta radikale, siç e quajti ai, duhet të ndalen në mënyrë që të mbrohet mënyra amerikane e jetesës. Presidenti Trump sulmoi ashpër turmat e zemëruara, duke ju referuar protestuesve që janë përpjekur të heqin simbole, të cilat i shohin si raciste, si dhe të rrëzojnë monumente që nderojnë figura të Konfederatës. They would tear down the beliefs, culture and identity that have made America the most vibrant and tolerant society. Ata duan të rrëzojnë bindjen, kulturën dhe identitetin që e kanë bërë Amerikën vendin më dinamik e tolerant në historinë e botës. Bashkombasitë e mi amerikan, ka ardhur koha të ngrejmë zërin me fuqi dhe të mbrojmë integritetin e atdheut ton. Presidenti ju kundërvu lëvizjes për drejtësi sociale që është përhapur në vend, duke thënë se po bën të kundërtën dhe do të çonte në shkatrimin e drejtësisë dhe shoqërisë. The radical ideology attacking our country advances under the banner of social justice. Ideologjia radikale për të sulmuar vendin ton ka si parull drejtësinë sociale, por në realitet do të shkatërrojë shoqërinë dhe drejtësinë. Ajo do ta kthejë drejtësinë në instrument të përçarjes dhe hakmarrjes. Do ta shndërronte një shoqëri të hapur e gjithëpërfshirëse në një vend të shtypjes, dominimit dhe përjashtimit. Ata duan të na mbyllin gojën, por ne nuk do të heshtim. They want to silence us, but we will not be silenced. Presidenti mori pjesë në një tubim me rastin e ditës së pavarësisë me pjesëmarrjen e mijëra vetëve të mbledhur pa distancë fizike dhe ku presidenti dhe shumica e pjesëmarrësve nuk mbanin maskë. Gjatë tubimit në një amfiteatër pranë monumentit Mali Rushmore të Dakotës së Jugut, ku janë të skalitura në gur figurat gjigante të 4 presidentëve amerikan, Zoti Trump njoftoi se ka dhënë urdhër për krijimin e kopshtit kombëtar të heronjve amerikan, që do të ketë statujat e amerikanëve më të mëdhenj që kanë jetuar ndonjëherë, siç e prezantoi zoti Trump. Pas fjalimit, presidenti dhe pjesëmarrësit ndoqën një shfaqje me fishek zjarre, e para edhe në Malin Rushmore në 10 vjet. Ambientalistë si dhe politikanë aktivistë kanë shprehur shqetësimin se fishek zjarret dëmtojnë mjedisin delikat ekologjik të zonës dhe paraqesin rrezik për zjarre në bimësinë malore. Zyrtarë të shëndetit publik kanë dhënë alarmin se aktiviteti në Dakotën e Jugut do të krijojë një vatër të re të epidemisë me një përhapje të shpejtë infeksionesh. Administrata e presidentit Trump po planifikon një shfaqje të madhe fishek zjarresh për sonte këtu në Washington, me gjithë shqetësimet e qytetit për koronavirusin. Zyrtarët thanë se planet për festimet e 4 Korrikut përfshin hedhjen e 10.000 fishek zjarreve, që ata thanë se do t'jenë shfaqja më e madhe e këtij lloji që mbahet mend në këto vitet e fundit. Po sipas zyrtarëve, Pentagoni do të organizojë një fluturim të veçantë me avion luftarak mbi qiellin e kryeqytetit. Ata shtuan se do të kenë gati 300.000 maska për të përdorur nga njerëzit që do të vinë në parkun qendror të kryeqytetit për festimet. Kryetarja e Bashkisë së Washingtonit, Muriel Bowser, i ka kritikuar planet, duke thënë se ato bien në kundërshtim me udhëzimet shëndetësore. Ajo ka kërkuar banorëve të qytetit të shmangin turmat e mëdha dhe ta festojnë 4 Korrikun pranë shtëpive të tyre.
Në Kosovë po shënohet me veprimtari të ndryshme dita e pavarësisë së Amerikës. Udhëheqësit politik të vendit uruan popullin dhe qeverinë amerikane, duke vlerësuar si të pazëvendësueshëm rolin e Shteteve të Bashkuara në historinë më të re të Kosovës. Mallësisht njofton korrespondenti ynë në Prishtinë, Leonard Shehu. Sheshet e Prishtinës janë mbushur me flamuj amerikan në shenjtërimi për Korrikun, ditën e pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Mjek të mjekësisë familjare në Prishtinë ngretën flamurin amerikan në bulevardin që mban emrin e ish-presidentit amerikan Bill Clinton, ku ndodhet edhe shtatorja kushtuar atij. Agim Rexhepi nga shoqata Miqtë e Amerikës tha se ngritja e flamurit amerikan nga ana mjekëve të Kosovës ka për qëllim dërgimin e mesazhit se Kosova do të jetë përkrah Shteteve të Bashkuara në çfarëdo kohe, përfshirë edhe gjatë pandemisë. Nuk do të na ndal as shëndeti, as rreziku nga shëndeti, as rreziku i çfarëdo natyre qoftë, me tregu respekt edhe me veprime simbolike ndaj shtetit kryesor, shtetit tonë alat, shteti i cili na u ka zgjidhur në ditët më të vështira, shteti i cili është shtet formues i shtetit të Kosovës, edhe shtet ndërtues, shteti që ende na favorizon, na përkrah, na mbron faktikisht bashkëpunim me aleatët e tyre strategjik. Ambasada amerikane në Prishtinë kësaj radhe nuk organizoi ceremoni për të festuar ditën e pavarësisë për shkak të situatës së krijuar me pandeminë. Ambasadori amerikan në Prishtinë, Philip Kosnet, nëpërmjet një video mesazhi, tha se populli i Shteteve të Bashkuara dhe ai i Kosovës ndajnë shumë vlera të përbashkëta. As friends and partners, we have responded to each other when in need. We stood together to make Kosovo independent. Si miq dhe partner jemi përgjigjur njëri tjetrit kur kemi pasur nevojë, qëndruam bashkë për ta bërë Kosovën të pavarur pas sulmeve të 11 shtatorit në luftën kundër terrorizmit global. Dhe tani qëndrojmë së bashku përballë një pandemie globale, tha ambasadori Kosnet, duke nënvizuar se sfidat e fundit e kanë treguar kreativitetin dhe aftësinë ripërtritëse të popullit të Kosovës. As institutions and businesses were forced to shut down, ndërsa institucionet dhe bizneset ishin të detyruara të mbylleshin për të ndaluar përhapjen e virusit, qeveria, bizneset dhe shoqëria civile reaguan njësoj për të ndihmuar atyre që kishin nevojë. Shtetet e Bashkuara u përgjigjen me ndihmë financiare dhe teknike. Ka shumë më tepër për të bërë edhe nga qytetarët e rëndëmt për të sjellë pandeminë në kontroll, por kam besim se me këmbgulje, punë të zellshme dhe bashkëpunim për të kufive do të triumfojmë ndaj virusit siç kemi triumfuar ndaj armiqve të tjerë, tha ambasadori Kosnet. Udhëheqësit politik të Kosovës përgëzuan popullin dhe qeverinë amerikane duke vlerësuar lart rolin e Shteteve të Bashkuara në historinë më të re të Kosovës. Në telegramet e tyre thuhet se Korriku me të drejtë është bërë sinonim i lirisë, përparimit dhe shpresës për vende të shumta demokratike anë madh botës, ndërsa theksohet se Shtetet e Bashkuara kanë gjendruar pranë Kosovës në momentet më të errëta të historisë së saj dhe vazhdoi të mbesin ndër miq dhe aleatët e saj më të mëdhenj. Kryetarja e Parlamentit të Kosovës, Vjosa Osmani, së bashku me ambasadorin amerikan Philip Kosnet, ngretën flamurin amerikan në oborin e Parlamentit të Kosovës për të shënuar ditën e pavarësisë së Shteteve të Bashkuara. Shqiptarët e çmojnë lart rolin e Shteteve të Bashkuara për shlirimin e Kosovës dhe pavarësinë e saj, e cila kohëve të fundit përmes të dërguarit të posaçëm të presidentit amerikan për bisedim me Kosovë-Serbi, ambasadorin Richard Grenell, po bën përpjekje për të arritur një marrëveshje ndërmjet Kosovës e Serbisë, që do të jepte fund konfliktit ndërmjet dy vendeve. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë. Historiani Nikola Pano, një vëzhgues i hershëm i zhvillimeve politike në Shqipëri, thotë se 3 dekadat që nga përmbysja e komunizmit kanë shënuar përparim, por jo aq sa për të krijuar një demokraci funksionale. Ai atribuon problemet që kanë mbajtur Shqipërinë pas mungesës së traditës demokratike, një filozofie të ngulitur që fituesi merr gjithçka dhe polarizimit politik që pengon konsensusin. Me profesor Panon foli kolegja jon Kejda Kostreci. Profesor Pano, Profesor Pano, kanë kaluar pothuajse 30 vjet që nga ngjarjet që përfundimisht sollën përmbysjen e komunizmit në Shqipëri dhe sapo përkujtua dhe për vjetori i hyrjes së shqiptarëve në ambasadat perëndimore. Si do ta përshkruani gjendjen 3 dekada më pas? Shqipëria padyshim ka shënuar përparim në krijimin e një sistemi shumë partijak, demokratik, një sistemi ekonomik të stilit kapitalist. Ka bërë disa përparime në përmirësimin e kushteve shumë të mjerueshme ekonomike që ishin bizotëruese në vend vitet e fundit të regjimit komunist.
Megjithatë, ka akoma një rrugë të gjatë që duhet përshkruar. Një përvjetor tjetër që më vjen ndërmend është ai i 22 qershorit 1991 i vizitës së sekretarit të shtetit James Baker në Shqipëri. Në komente si për publikun shqiptar edhe në Parlamentin e Shqipërisë, ai e vuri theksin tek disa objektiva që duhet arrinte Shqipëria për të plotësuar aspiratat për të bërë një shtet plotësisht demokratik. Gjatë këtyre 30 vjetëve, në pamje të jashtme, Shqipëria ka ngritur strukturën institucionale të demokracisë. Por kur gërvishtim sipërfaqen, shohim se shumë nga problemet themelore që ekzistonin në fillim të tranzicionit vazhdojnë edhe sot. Shqipëria ka një parlament ku një parti madhore nuk merr pjesë, po ashtu ka mangësi të konsiderueshme në sistemin gjyqësor. Po ashtu nuk është shumë e qartë që shteti ligjor është ashtu siç kuptohet në demokracitë më të pjekura në botën perëndimore. Dhe këto sfida i kanë bërë shqiptarët shpesh të shprehin me forcë shqetësimet dhe kundërshtimin e tyre ndaj disa prej politikave arbitrare të qeverive, që i kanë bërë më të largëta objektivat e një demokracie të vërtetë. Why do you think that is? Pse mendoni ju se ndodh kjo? Pse vazhdojnë këto cikle politike që kanë sjellë disa ndryshime, por jo aq sa që mund të ishte shpresuar? The Albanians have lacked a tradition of a democracy, of real. Një nga përgjigjet është se shqiptarët nuk ishin një traditë demokratike, një qeverisje parlamentare. Ka udhëheqës politik, shumë prej cilëve u rritën gjatë regjimit komunist, dhe disa prej tyre madje i shërbyen regjimit komunist. Pra kemi këto lloj sjelljesh të ngulitura dhe një filozofi që fituesi merr gjithçka, që ose bëjnë gjërat siç dua unë, ose s'ka. Këtë mentalitet e kemi parë të reflektuar së fundmi, për shembull tek ligjet për median, propozuar nga kryeministri Rama. Një faktor tjetër që mendoj se e bën tranzicionin më të vështirë është polarizimi i skajshëm politik, që ka hedhur rrënjë në Shqipëri. The most current one is the election. Në Shqipëri po diskutohet aktualisht për reformën zgjedhore dhe partitë të mëdha po e rezistojnë idesë së zgjedhjes së kandidatëve me lista të hapura, që partitë e vogla e preferojnë. Si analizoni këtë situatë dhe çfarë mendoni se duhet të dalë si rezultati i saj? I think to bring a greater degree of multi-party participation. Për të sjellë një pjesëmarrje më të gjerë të partive dhe të disa zërave të rinj në qeveri, unë do të shpresoja që Shqipëria të kalonte tek sistemi hibrid, që ishte përpara sistemit të sotëm, me numrin më të madh të zgjedhur direkt dhe një pjesë nga listat. Dhe arsyeja kryesore do të ishte që votuesit në pjesë të ndryshme të Shqipërisë të marrin vëmendjen kryesore të zgjedhurit të tyre. Udhëheqja dhe disiplina partijake janë të rëndësishme, por njëkohësisht përfaqësuesit në parlament duhet të reflektojnë interesat dhe shqetësimet e zgjedhësve të tyre, dhe në shumë raste kjo nuk realizohet kur merren vendimet nga udhëheqja qendrore e partisë. The justice reform was also. Reforma në drejtësi vlerësohet si një arritje me rëndësi në Shqipëri, sidomos në luftën kundër korrupsionit. Megjithatë, problemet mbeten përfshirë me gjykatën kushtetuese dhe gjykatën e lartë. Cili është mendimi juaj? It's a reflection of the weakness of institutions within Albania. Është një reflektim i dobësisë së institucioneve në Shqipëri. Udhëheqësit politik në Shqipëri nuk kanë arritur në një konsensus për reformën ligjore dhe gjykatat. Atyre ju deshti drejtoheshin Komisionit të Venecias për opinion, sidomos për këto çështje të ligjit dhe reformës së drejtësisë. Ka pothuajse një paralizë. Ishte një gjë pozitive që presidenti Ilir Meta dhe disa të tjerë mbajtën një qëndrim më të përgjegjshëm. Për sa u takon gjykatave, është jetike që Shqipëria të identifikojë gjykatës që e pranojnë nocionin se ligji sjell drejtësi në një vend. Duhen gjykatës me integritet. Shumë në Shqipëri mendojnë se sistemi ligjor nuk është i ndershëm dhe kjo duhet të zgjidhet. Edhe çështja e gjykatës kushtetuese duhet të zgjidhet. Prime Minister's party or Kryeministri dhe partia e tij mund të thonë që shumica u ka dhënë votën dhe kjo u jep mandatin për të marrë vendime. We need to examine the vote. Has the vote been honest? Duhet të analizojmë se sa e përhapur ishte blerja e votave. A do të zgjidhen defektet e sistemit zgjedhor? A do të bëhet gjë për të depolitizuar Komisionin Qendror të Zgjedhjeve? A do të ndalet friksimi i zyrtarëve lokal? Ka shumë probleme që janë identifikuar nga organizata ndërkombëtare dhe vëzhgues të politikës në Shqipëri. Këto çështje duhet të zgjidhen para zgjedhjeve të ardhshme në vend. Dhe nëse nuk rritet besimi tek integriteti i rezultatit të zgjedhjeve, do të vazhdojmë të kemi këto dyshime të vazhdueshme për efektivitetin e sistemit demokratik në vend. part of the vacuum or Si ka ndikuar mungesa në parlament e Partisë Demokratike në gjendjen e krijuar? I think that was a serious blunder. Ishte një gabim i madh nga ana e Partisë Demokratike. Nuk është ndonjë kënaqësi të jesh pjesë e opozitës. Dhe e kuptoj këtë ndjesi.
por edhe ky veprim varet nga ideja që fituesi merr gjithçka. Parlamentarët në Shqipëri me kalimin e viteve nuk kanë krijuar një sistem kompromisesh, dhe kjo zakonisht ka ndodhur për shkak të sjelljes së partisë në pushtet në të gjithë parlamentet nga viti 1992 deri më sot. Ka patur një tirani të shumicës, si kur kanë qenë në kontroll demokratët edhe kur kanë qenë socialistët. Duhet të krijohet një sens kompromisi për të mirën e vendit. And do you see Albania's leaders as... A mendoni që udhëheqësit e Shqipërisë e kanë aftësinë apo vullnetin të bëjnë këto kompromise që sistemi të funksionojë më mirë dhe që të përmirësohet gjendja për qytetarët e Shqipërisë? That's one of my great... Kjo është një nga frikat e mia më të mëdha. Nuk shoh aq shumë udhëheqës politikan shqiptar me një mendim të pavarur, me një prirje për të menduar për vendin, që të kenë vullnetin të punojnë me palën tjetër. Prandaj udhëheqësit e politikës së Shqipërisë duhet fillojnë të punojnë për të realizuar një sistem të reformës zgjedhore. Dhe së dyti të përpiqen të zhvillojnë një lloj të ri marrëdhënie në parlamentin shqiptar. Duke patur parasysh përvojat dhe sjelljet e ngulitura thellë që kanë bizotëruar në Shqipëri, duke patur parasysh prirjet për polarizim politik që po i shohim edhe në demokracitë e pjekura, nuk do të jetë e lehtë. Por në Shqipëri rrezikohet aq shumë nga kjo gjendje sa që udhëheqësit shqiptar do të duhet të ndërmarrin këta hapa të rëndësishëm për të ruajtur vendin. Professor Pano, thank you very much for your time. Okay, thank you. Në Shqipëri vazhdojnë të thellohen pasojat tragjike të epidemisë COVID-19. Dy zonja nga Tirana, njëra 67 vjeçare dhe tjetra 73 vjeçare, humbën jetën në spitalin infektiv në 24 orët e fundit. Kjo e ngre në 74 numrin e të vdekurve nga COVID-19 që është nga fillimi i muajit mars. 8 ditët e fundit, në kohën mes dy fundjavave, kanë vdekur 19 persona prej koronavirusit, ose 2-3 persona në ditë, mes tyre ishte edhe një mjek i njohur. Në spitalin infektiv mbahen të shtruar 88 pacient, 9 nga të cilët janë në terapi intensive. Këtë fundjavë u zbuluan edhe 67 qytetarë të tjerë të infektuar me COVID-19, me të cilët numri përgjithshëm i të infektuarve aktiv shkoi në mbi 1100 persona. Ata gjenden shumica në Tiranë, Shkodër, Kavaj, Elbasan, Korç dhe Kurbin. Shpërndarja e rasteve përfshin edhe Krujën, Kuksin, Fierin, Lezhën, Lushnjën dhe Kamzën. Nga fillimi i epidemisë, Shqipëria ka shënuar mbi 2800 raste me COVID, të cilat i ka zbuluar në mbi 28.000 testime gjithsej. Për shkak të pandemisë së koronavirusit, demokratët në Shtetet e Bashkuara do ta organizojnë kuvendin e partisë së tyre përmes platformës digjitale. Komiteti për Kuvendin Demokratik Kombëtar njoftoi muajin e kaluar vendimin, duke thënë se delegacionet partijake të shteteve nuk do të mblidhen në Milwaukee. Megjithatë, ky qytet organizator do të shërbejë si qendra e transmetimeve të drejtpërdrejta për 4 ditët e kuvendit. Në kuvendin e tyre, demokratët do të emërojnë zyrtarisht kandidatin e tyre presidencial që pritet të jetë ish nën-presidenti Joe Biden. Pandemia e koronavirusit i detyroi demokratët që të ndryshojnë planet në vend që të organizojnë kuvendin e partisë në një sallë të mbushur me njerëz për të emëruar zyrtarisht ish nën-presidentin Joe Biden si kandidatin e tyre presidencial. Demokratët do ta bëjnë këtë përmes një platforme digjitale. Ne nuk dim aq shumë për këtë virus, por ajo që kemi mësuar është se ai përhapet në ambiente të mbyllura ku njerëzit janë afër njëri tjetrit. Për këtë arsye nuk duhet organizuar një kuvend tradicional. Mira delegatëve u është thënë të mos udhtojnë në qytetin e Milwaukee në Wisconsin. Drejtuesit e Partisë Demokrate do të jenë atje për punët e nevojshme për takimin në një platformë digjitale. Në vend të stadiumit të basketbollit, ata do të përdoren një sallë më të vogël takimesh. Pra përveç sfondit me 20.000 njerëz të ulur në një sallë të madhe, kuvendi do të vazhdojë të transmetohet në televizion. Njoftohet se demokratët po planifikojnë të kenë programe të drejtpërdrejta dhe të regjistruara që do të transmetohen nga qyteti i Milwaukee për të mbushur aktivitetet 4 ditore për transmetim televiziv në mbrëmje, që do të kulmojnë me fjalimin e zotit Biden, në të cilin ai zyrtarisht do të pranojë emërimin si kandidat presidencial i partisë. Unë mendoj se kjo ofron një lloj sigurie për demokratët në aspektin e planifikimit dhe do t'u shërbejë atyre më mirë.
Pra, demokratët kanë kohë të planifikojnë për këtë dhe të marrin në konsiderat teknologjitë e sofistikuara. Ata kanë lirinë dhe kohën për të bërë përpjekje për organizimin e një takimi sa më të mirë në një platformë digjitale. Në fillim të prillit, demokratët shtyn kuvendin e tyre që ishte planifikuar të mbahen nga mesi i Korrikut. Tani ai do të mbahet më 17 gusht, vetëm një javë para kuvendit republikan për të emëruar si kandidat të tyre presidentin Donald Trump, I cili insiston në organizimin e një kuvendi tradicional. I think the most important thing for the parties at the conventions is to Unë mendoj se gjëja më e rëndësishme për partitë ka qenë që ato të emërojnë kandidatin e tyre para një turme të madhe me brohoritje dhe duartrokitje, dhe në kohën e televizionit gjithmonë ka patur presion për ta bërë këtë. And applauding. And there has always been, as in the television era, there's always been pressure to do that. Pasi guvernatori I shtetit të Karolinës së Veriut kërkojnë nga pjesëmarrësit në kuvend që të përdorin maskat, republikanët vendosën të transferonin disa aspekte të kuvendit të partisë, përfshirë fjalimin e presidentit Trump në Jacksonville të Floridës. Republikanët janë të ndarë në lidhje me takimet e punës për delegatët dhe tubimet për njerëzit, por ekziston një problem jo vetëm në negociatat për ndarjen e veprimtarive në dy qytete, por ata gjithashtu po vënë veten në një lloj rreziku të adaptimit në momentin e fundit, dhe adaptimi brenda një kohe të shkurtër, kur bëhet fjalë për teknologjinë, është pothuajse gjithmonë një ide e keqe. Në fund të qershorit, qyteti I Jacksonville-it e bëri të detyrueshëm përdorimin e maskave në ambientet e mbyllura. Ceremonitë e marrjes së shtetësisë për qytetarët e rinj amerikanë që mbahen çdo muaj në Los Angeles janë më të mëdha në vend. Në fund të marsit, mes pandemisë së koronavirusit, Agjencia për Shërbimet e Shtetësisë dhe Imigracionit filloi të shtyjë ceremonitë për shkak të përhapjes me shpejtësi të virusit, por pas 3 muajsh, zyrtarët e agjencisë kanë gjetur një mënyrë krijuese. Për shumë emigrant, dita kur marrin shtetësinë është një moment I shënuar, sidomos fal një ceremonie solemne naturalizimi. Këtë vit, qindra banor të Los Angelesit u detyruan të pristin pasi ceremonitë e tyre u shtyn. Por meqense lista u zgjerua shumë nga koronavirusi, të gjithë qytetarët e rinj po e bëjnë betimin pa dalë nga makina. Majid erdhi në Shtetet e Bashkuara nga Irani në vitin 2012 pasi fitoi llotarinë. Ai tha se nuk ishte lehtë të përshtatej me një kulturë të re dhe të mësonte një gjuhë të re, por ja vlente. 8 vjet më pas, ai me krenari bën betimin si shtetas amerikan. Habitem që shoh kaq shumë njerëz. Në fillim kisha dëshirë të shkoja në Los Angeles sepse do të kishte një atmosferë hareje dhe më pëlqen hareja. Edhe kështu mirë është, jam I lumtur, po duket sikur kam ardhur të porosis nga McDonald's. Kisha ndëruar dhe imagjinuar gjithmonë të isha në një stadium të madh me një përshëndetje nga presidenti dhe të ishte një aktivitet madhështor ku të visheshim bukur, por edhe kështu është mirë sepse nuk pati vonesa. Qytetarët e rinj duhet të hyjnë në makinë në një parkim të veçantë, ta kthejnë radio në një frekuencë ku dëgjojnë fjalimin e presidentit dhe himnin amerikan, pastaj një përfaqësues I Agjencisë së Imigracionit bën disa pyetje. Më pas bëjnë betimin pa dalë fare nga makina. Po përpiqemi të ofrojmë një përvojë sa më të veçantë me situatën që kemi. Shpresojmë që me flamujt që kemi vënë kudo, me zyrtarët vërtet të lumtur që shohin gjithsa njerëz, të jetë një moment I paharrueshëm, por thjesht ndryshe. Ceremonitë e betimit me makina, që zgjasin më pak se 10 minuta, filluan në mes të qershorit dhe mbi 250 vet betohen çdo ditë. E kuptoj që për sigurinë e njerëzve dhe sigurinë time situata ka ndryshuar, prandaj e vlerësoj procesin, sa shpejt u bë. Thjesht jam mirënjohëse që më në fund jam amerikane. Për shumicën e njerëzve, pavarësisht se sa e pazakon ceremonia, rezultati është I njëjtë. Ata marrin një pasaport blu amerikane. Astronautët në bordin e stacionit ndërkombëtar të hapësirës shtuan aksidentalisht mbeturinat që qarkullojnë në hapësirë. Në një zhvillim tjetër, studiuesit që përdorin një teleskop shumë të fuqishëm mësuan më shumë rreth një planeti të ngjashëm me Tokën, por që është vite dritë larg nesh. Gjithashtu imazhet satelitore gjurmuan një stuhi pluri në sipërfaqen e planetit tonë.
Një pjesë u shkëput nga kostumi i një astronauti, ndërsa ishte duke bërë ecje në hapësirë bashkë me një kolegun e tij. Ishte një moment zhgënjyes për mua, nuk e di se si ndodhi. Pasqyrat në kyçin e dorës janë të mbërthyera mirë në kostum. Thjesht më ra në sy dhe pash diçka reflektuese që po zhdukej në errësirë dhe kjo është hera e fundit që e pash. Pasqyra e humbur bashkohet me miliona copa të tjera të mbeturinave që lundrojnë tashmë në hapësirë. Ndërkohë në veri të kilit, studiosit që përdorin një teleskop të fuqishëm matën detajet e orbitës së një sistemi rreth 63 milion vite drite larg. Nëse imagjinoni të ecni me një sy mbyllur, perceptimi juaj i thellësisë nuk është i mirë. Kur përdor të dy syt, mund të shohësh detaje dhe të kesh një perceptim shumë të mirë të thellësisë. Dhe ky teleskop shumë i fuqishëm të lejon të shohësh shumë e shumë detaje në lidhje me këto sisteme planetare. Ai përbëhet nga një grup teleskopësh që kapin imazhe nga kënde të ndryshme, duke u dhënë studiuesve një pamje më të qartë të kozmosit. Arsyeja pse kemi interes për këtë është se vërtet dëshirojmë të kuptojmë se si formohen sistemet diellore dhe ato planetare. Është e gjitha pjesë e kësaj pyetje të madhe, pse jemi këtu dhe si arritëm. Shkencëtarja thotë se edhe të shohësh planet shumë të largët është një tjetër hap në udhëtimin tonë në hapësirë, por shton se udhëtimi drejt sistemeve të tjera diellore është ende larg, shumë larg. Gjithashtu nga imazhet e hapësirës, një shtullung masive pluhuri nga Sahara e ktheu qiellin e kaltër në kafe në pjesën më të madhe të Karaibeve. Stujt e pluhurit ndodhin në këto kohë të vitit, por meteorologët thonë se si vjet stuia ishte më e dendura në gjysmë shekulli. Këtë javë NASA publikoi një video 61 minutëshe të diellit, ku çdo sekond është një ditë. Agjencia e hapësirës mori 425 milion imazhe me rezolucion të lartë gjatë dekadës kaluar për të bërë të mundur këtë video. Në mbyllje u rikthehemi lajmeve. Amerika feston sot 4 Korrikun, ditën e pavarësisë, por me shumë parada të anuluara, plazhe dhe bare të mbyllura, ndërkohë që autoritetet shëndetësore paralajmërojnë se kjo do të jetë një provë vetë kontrolli për amerikanët, e cila mund të përcaktojë trajektoren që do të marrë koronavirusin në rritje. Shtimi i rasteve të konfirmuara në 40 shtete të vendit i ka bërë guvernatorët të urdhërojnë mbajtjen e maskave në publik, ndërkohë që familjeve u shkërkuar ta festojnë ditën e pavarësisë në shtëpi. Ndërkohë, administrata Trump po planifikon një shfaqje të madhe fishek zjarësh për sonte këtu në Washington, me gjithë shqetësimet e qytetit për koronavirusin. Zyrtarët thanë se planet për festimet e 4 Korrikut përfshin hedhjen e 10.000 fishek zjarëve, që ata thanë se do të jetë shfaqja më e madhe e këtij lloji që mbahet mend në këto vitet e fundit. Po sipas zyrtarëve, Pentagoni do të organizojë një fluturim të veçantë me avion luftarak mbi qiellin e kryeqytetit. E përfundojmë ditarin për sonte, i cili u regjistrua paraprakisht. Ditari mund të ndiqet çdo ditë në faqen tonë të internetit, zëriamerikës.com dhe në Facebook. Mirupafshim.